Dasma dhe jeta në fshat, Armina me Vlani i thot të gjitha, dua të jetoj me delet, lopët. Blogërja Armina me Vlani dhe Shkelzen Berisha janë bashkë prej më shumë se 5 vitesh dhe janë përfolur shpesh për martesë. Së fundmi, Armina ka realizuar një mini intervist me ndjekësit në Insta Story, ku ka treguar detajet e reja rreth dasmës së tyre dhe jo vetëm. Ajo ka treguar se në Como të Italisë, të ulur në një stol, ka marrë propozimin e parë nga Shkelzeni dhe në çdo përvjetor shkojnë aty. Megjithatë, dasmën do e zhvillojnë në Shqipëri, pasi kanë në plan të kenë shumë të ftuar. Historia me Komën është e tillë. Në udhëtimin e parë në vitin 2014, Seni dhe unë pam një vend që e pëlqenim të dy, dhe u bë si traditë që çdo përvjetor shkonim aty. Tek ai stol kam marrë dhe propozimin e parë, spontan. Dasmën me siguri do ta bëj në Shqipëri sepse kam dëshirë të ftoj shumë vetë dhe jashtë është vështirë organizimi, shkruan blogerja. Po ashtu Armina ka treguar se ka ndërruar që një fazë të jetës ta kaloj në fshat. Që e vogël kam ndërruar që në një fazë të jetës të bëj jetë fshati me shumë kafsh, lop, dele dhe kuaj dhe perime bio, shkruan ajo.